Defender Europe 20, që po zhvillohet në Evropën lindore, ishte menduar të ishte stërvitja më e madhe ushtarake e NATO-s në Evropë që nga lufta e ftohtë. Por pandemia e koronavirusit ka sjell një reduktim të madh. Para goditjes së pandemisë në mars, më shumë se 6000 ushtarë amerikan dhe 3000 pajisje ushtarake kishin mbërritur tashmë në Evropë. An exercise of this size was still achievable. Një stërvitje e kësaj madhësie ishte akoma e arritshme, edhe me pandeminë, pasi të gjitha masat e sigurisë ishin marrë para stërvitjes. Constant testing and quarantine. Edhe ndërsa forcat e përbashkëta demonstrojnë fuqinë e zjarrit të NATO-s, problemet po rriten brenda aleancës. Administrata Trump ka kritikuar shpesh Gjermaninë për mos përmbushjen e objektivit të shpenzimeve për mbrojtjen të NATO-s për 2% të PPB-s. Presidenti këtë javë njoftoi planet për të tërhequr mira trupa të stacionuar përgjithmonë në vend. So we have 52,000 soldiers in Germany. Ne kemi 52,000 ushtarë në Gjermani. Kjo është një sasi e jashtëzakonshme ushtarësh, është një kosto jashtëzakonshme për Shtetet e Bashkuara dhe Gjermaninë, pasi ju e dini që është shumë e prapambetur në pagesat e saj për NATO-n. Payments to NATO. Pentagoni thotë se zakonisht ka rreth 35,000 trupa amerikane në Gjermani. Në Berlin është thënë se numri do të bjerë në 25,000. Ne mendojmë se prania amerikane në Gjermani është e rëndësishme për sigurinë jo vetëm të Gjermanisë, por edhe për sigurinë e Shteteve të Bashkuara. Polonia, e cila gëzon marrëdhënie të mira me Washingtonin, ka një plan alternativ. Shpresoj thellësisht se si rezultati bisedimeve të shumta që kemi pasur dhe nga që kemi treguar se çfarë partneri i fortë jemi brenda NATO-s, se ajo pjesë e trupave të vendosura sot në Gjermani, të cilat po hiqen nga Shtetet e Bashkuara, do të vinë realisht në Poloni dhe do të forcojnë krahun lindor të NATO-s. Baza amerikane në Stuttgart është gjithashtu selia e komandës amerikane të Afrikës, vërejnë analisti Ian Bond. The bases in Germany serve a purpose not only outside Germany but outside Europe. Bazat në Gjermani shërbejnë një qëllimi jo vetëm jashtë Gjermanisë, por edhe jashtë Evropës. Dhe kjo është diçka që do të ishte një humbje serioze. Por sigurisht për sa i përket efektit parandalues, roli që ata luajnë brenda NATO-s në aspektin e gatishmërisë së mbrojtjes së NATO-s përballë Rusisë, po, ato janë të rëndësishme dhe humbja do të ndihet. Loss will be felt. Analistët thonë se ndikimi i plot nuk do të dihet derisa të sqarohet saktësisht se cili personel ushtarak do të largohet nga Gjermania.